Do të flasim tani për zhvillimet në Partinë Demokratike në kampin blu. Kam në studio antarin e kryesisë në Bozdo. Mirë se erdhët. Përshëndetje. Në fakt nga sekretari organizativ kaloni tashmë një antar i kryesisë Partisë Demokratike me zgjedhjet e reja brenda për kryesinë e re në fakt. Si u pritën këto zgjedhje kryesore nga antarët? Nga antarët dhe jo vetëm nga antarët, besoj nga opinioni publik, spari është vërejtur një interes mjaft i madh dhe është e natyrshme sepse kryesia e re në të vërtetë është dhe thelbi pararojës Partisë Demokratike. Njerëzit që janë aty, të zgjedhurit, zonjat dhe zotërinjt, janë një mesazh në vetvete. Ajo që Partia Demokratike i afron qytetarëve sot në opozitë dhe nesër në qeverisje. Dhe arsyeja e dytë do të thoja unë është që procesi ka qenë një proces thellësisht transparent, i pakontestuar. Gjë që ka ndezur entuziazmin, ka rritur besimin se Partia Demokratike është një forcë e një niveli tashmë që duke demonstruar këtë shkallë të demokratizimit dhe të leximit të votës dhe të vullnetit anëtarëve saj brenda vetes, në mënyrë absolute jep shumë shenja të mbara për qeverisjen e nesër. Dhe them se përbërja e ekipit të ri të kryesisë, vetë procesi që shoqëroi këtë zgjedhje të kryesisë, mos harrim që është një proces që ka filluar muaj më parë me zgjedhjen e niveleve vendore drejtuese të Partisë Demokratike, konkludon me zgjedhjen e kryesisë, ka qenë një proces jashtëzakonshëm dhe mendoj që është pritur mirë, do të thoya shumë mirë nga opinioni publik, të paktën nga dënat që unë kam. Keni vetëm pak ditë fakt që nuk keni më sekretari organizativ dhe besoj pyetja që do t'ju bëj, ju keni informacionin e duhur. Zgjedhjet e kryetarëve të degëve, seksionet, grup seksionet, çfarë ndodhi në Partinë Demokratike, ka pasur dhe një rikonfirmim të antarësisë? Ose verifikim mund të themi? Për antarësinë, po? Për antarësisë. Është një proces teksa kanë votuar, si kanë qenë numrat? Pozitive, mund të thoni pjesëmarrja në këto votime? Për zgjedhjen e kryetarëve të degëve? Pyetja juaj ka 3 pyetje të ndryshme brenda, unë do të përpiqem t'ju shpjegoj. Është zgjedhjet në bazë në fakt. Zgjedhjet në bazë. Do përpiqem t'ju shpjegoj. Ju folët për verifikim antarësie. Po, është një proces që ne kemi bërë përpara se të hymë në një proces në zgjedhjeve të organeve të brendshme drejtuese në nivelin lokal, vendor dhe qendror të Partisë Demokratike. Kjo për të parë realisht ku qëndronin problematikat tona në terren, kush janë strukturat në terren, sa të afta janë ato, por nga ana tjetër dhe për të bërë një pastrim të listës atyre që meritojnë vërtet të votojnë. Së dyti, eksaktësisht 23 deg nga 69 deg që ka Partia Demokratike, sot kanë drejtues të ri. Pra, gati 35%, 33% e drejtuesve në nivelin lokal, vendor, janë të zgjedhur të rinj. Pjesa tjetër e drejtuesve është e rikonfirmuar. Procesi ka qenë thellësisht konkurrent, kemi pasur gara shumë të forta, gara që kanë përfunduar edhe me 2 vota diferencë, me 10 vota diferencë, me 7 vota diferencë, me 12 vota diferencë. Por për fat mirë, edhe pse garat ishin nga forta, kemi pasur 0 kontestime, çka tregon që procesi ka qenë i hapur dhe demokratik. Demokratët kanë vendosur një kandidaturë kundër një tjetër. Së fundmi do të thoja zgjedhja e Këshillit Trinkombëtar dhe zgjedhja e kryesisë së Partisë Demokratike, pra leadershipi për 4 vitet e ardhshme, u shoqërua, ishte një proces jo vetëm që nuk u shoqërua me kontestima, por problematik, edhe pse ishte shumë i hapur, por të gjithë bien në një mirës së përbashkët që ka një përfaqësim të mirë nga të gjithë flukset brenda Partisë Demokratike. Partia Demokratike ka arritur veçanërisht me zgjedhjen e kryesisë në një ekuilibër të natyrshëm të saj dhe mendoj që është sinjali më i mirë që ne mund t'i japim sot zgjedhësve shqiptar. E qartë. Ndërkohë, mirë sapo kanë përfunduar votimi, në Selim Blu ka pasur vetëm një person, i cili ka dalë dhe duket se ka kontestuar fshehur këtë proces. Ervin Saliani, pati ndonjë problem për votat e tij, teksa e ritheksoi disa herë që ndryshimi u bë me një vot, apo lidhet me këtë që ju thoni procesi ishte shumë konkurrues? Nuk besoj dhe nuk kam, edhe nga goja e zotit Saliani, nuk kam dëgjuar kontestim të votave. Unë kam dëgjuar vetëm një marrje përgjegjësie sipas tij për rezultatin e zgjedhjeve. Çka do të thotë që nuk mund duket se bëhet fjalë për kontestim apo për parregullsim proces, por marrja sipas tij një përgjegjësie personale
për arsye të mosgjedhjes në kryesi. Ndërkohë, përpara se të niste procesi zgjedhor për kryesinë e re, kam pasur në studio Gent Malkon, i cili ka deklaruar se në fakt Partia Demokratike pavarësisht proceseve zgjedhore nuk ka mundur të imponojë apo të promovojë vlerat tek ata që zgjedh. Është e vërtet? Nuk besoj se është e vërtet, nuk më duket se qëndron ky pretendim. Me çfarë kriterësh janë bazuar kandidatët për kryesinë? Kandidatët për kryesinë janë bazuar në gjykimin e arsyeshëm të matur të kryesisë dhe të organeve të mëparshme drejtuese të Partisë Demokratike, të kryetarit të Partisë Demokratike. Kjo ishte arsyeja që ishin diku te 52 mos gaboj kandidatura për 15 vende në kryesi dhe të gjithë vinin nga pjesa e grupit parlamentar, nga struktura drejtuese e partisë dhe nga personalitete të spikatura afër të djathtas që kërkuan dhe morën angazhim politik më të theksuar në Partinë Demokratike. Nuk më duket, nuk ka pasur kur kontestime për nivelin e kandidaturave, si për kandidaturat për Këshill Kombëtar, ashtu edhe kandidaturat për kryesi. Prandaj besoj dhe e them me gojën plot që kryesia e re, ashtu siç është ajo e kompozuar, ofron në të njëjtën kohë edhe freskimin, edhe emra të cilët kanë përvojat e tyre në ekzekutiv, edhe emra të tërë nuk janë përfolur, janë njerëz që priten me dashamirësi, si zonjat ashtu edhe zotërinjt. Besoj se është bërë tashmë një ekip shumë simpatik që shpresoj shpejt të jetë në ndihmë të kryetarit Basha për gjithë vendimarrjen e rëndësishme politike që pret Partinë Demokratike. Priten vendime të merren edhe në mbledhjen e ditës së sotme. Çfarë ka në agjendë kjo mbledhje? Mund të zbulojmë diçka? Është vazhdimi i mbledhjes së djeshme të kryesisë dhe vazhdim gjithashtu edhe që apo më saktë mblidhet mbledhja sot duke dëgjuar dhe opinionin e kolegjit kryetarëve degëve të Partisë Demokratike në lidhje se si mund të ravizohet pra të dizenjohet një aksion opozitar në atë që zoti Basha tashmë ka shprehur, një stin të tërë protestash për të rrëzuar Edi Ramën dhe për të mbajtur zgjedhje të lira e të ndershme pa Edi Ramën. Dhe besoj këtu ka qenë një diskutim i gjatë dje në kryesinë e Partisë Demokratike për modalitetet, mënyrën, mjetet që duhet të përdori Partia Demokratike, komunikimin e saj me bazën, komunikimin e saj me qytetarët shqiptar për të arritur një objektiv të tillë. Mbledhja sotme do marri parasysh diskutimin e mbledhjes djeshme, si dhe rekomandimet e kolegjit kryetarëve, dhe shpresoj që të ketë edhe një njoftim ku të sqarohet të paktën në vija të përgjithshme ku qëndron aksioni dhe çfarë do të bëjë Partia Demokratike në javët dhe në muajt në vijim. A ka pasur vetë brenda kryesisë kritika për mënyrën se si është zhvilluar stina e një vitin parë e protestave? Ja, nuk ka besoj. diçka për të ndryshuar? Gjithmonë ka diçka për të ndryshuar sepse le të themi konteksti politik ndryshon në shpejtësi. Konteksti politik i sotëm nuk është konteksti politik i një viti më parë, apo edhe 2 vjet më parë. Partia Demokratike ka qenë partia që ka organizuar tubimet më të mëdha. Edhe pavarësisht pritshmërisë shumë të lartë qoftë të militantëve që me një tubim mund të rrëzojmë qeverinë apo me 2 apo me 3, ne dimë që aksioni politik nuk është thjesht organizimi i një tubimi, i një mitingu të madh, por është aksion politik i cili përshkallëzohet dhe përdor disa lloje instrumentash për të arritur qëllimin final. Jo, absolutisht, dje në mbledhjen e kryesisë ka patur mendime shumë të vlefshme do të thoya unë, nga njerëz me shumë eksperiencë, që njohin mirë partinë, që njohin mirë aksionin politik, deputet dhe jo deputet, në mënyrën më të mirë për të realizuar 2 gjëra. Spari stilin e protestave në mënyrë efektive dhe së dyti vajtjen dhe komunikimin me qytetarët shqiptar të eksponentët të opozitës për të shpjeguar çfarë duhet arrijmë dhe pse kjo situatë tashmë është e patolerueshme dhe kush janë, le të thoni, arsyet apo e drejta e Partisë Demokratike për të thënë që sa kohë Edi Rama të jetë pushtet, këtu në këtë vend nuk do organizohen do të zgjedhje të lira dhe të ndershme. Ky është thelbi i çështjes, mënyra e komunikimit. Gjithashtu ka pasur ide edhe për besoj sot do të sqarohen tëra apo do mbitet për çështje të temave të nxehta që ne duhet të ngrem. Me qytetarët duhet të flasim me gjuhë thjesht, duhet të flasim atje ku ata e prekin. Ekonomia, papunësia, çështja e shërbimit shëndetësor, gjithçka, fermerët, gjithçka që është e mundur, ne duhet ta komunikojmë, jo vetëm duke thënë se shiko se çfarë po ndodh. Shiko çfarë po ndodh në këtë qeveri dhe ku kemi ka ta ndisur, por cilat janë rrugët që Partia Demokratike do të japë zgjidhje një problemi apo një tjetri. Dhe besoj se
do kemi të bëjmë me një strategji të plot tashmë për të hyrë në këtë stintre. Ndërkohë, ne ndodhemi praktikisht në një stim protestash. Ka nisur me unazën e re, e ka mbështetur dhe opozita sigurisht, gjithë banorët që kanë pasur probleme me shembjet e banesave, fermerët, naftarët, minatorët, studentët gjithashtu. Çfarë do të ketë ndryshe protestat që do të organizojë opozita? Me mbështetje qytetare, patjetër. Ndryshe do të jetë pjesëmarrja tashmë forcisht aktive e opozitës dhe thirrja drejt për drejt që opozita i bën në mënyrë institucionale qytetarëve të vendit. Ju përmendët shumë protesta. Nëntori, dhjetori, janari janë muaj që janë në shenjën e protestave, protesta nga në të gjithë vendit, protesta të grupeve të interesit, banorët tek astiri, minatorët, studentët veçanërisht, që ka qenë protesta më, do të thoja, e cila ka lënë më shumë gjurmë se çdo protestë tjetër në ndoshta në dekadën e fundit. Për mënyrën se si u vetë organizua dhe temat e nxehta të shoqërisë shqiptare që preku ajo, jo vetëm arsimin, po edhe shumë tema tjera. Por tashmë opozita është në teren. Nëse deri më sot kemi opozitën që i ka mbështetur këto proteste, i ka mbështetur me deklarata politike, i ka mbështetur me qëndrime politike, i ka mbështetur me alternativa, duke thënë që çfarë do bëjmë ne në rastin e studentëve. Pse duhet shfuqizuar ligji i arsimit të lartë dhe çfarë ligji do të ndërtojmë ne, apo pse duhet anulluar çështja e unazës së re, prishja e shtëpive në mënyrë turpshme të arstiri dhe si do ta zgjidhim ne këtë problem. Tashmë është opozita e cila vjen, besoj unë, në një shfaqje të plot të forcës saj dhe të angazhimit të saj, duke thënë që të mos bëjmë asnjë lloj gabimit, mos të shmangemi të vërtetës. E keqja e madhe e këtij vendi dhe atje ku gjithë duhet përqendrohet është Edi Rama dhe vetëm Edi Rama. Dhe sa kohë Edi Rama tjetë atje ku është, pavarësisht me ministra pa ministra, me të rinj apo vjetra, me kukulla apo pupac, pa rëndësi ka kjo, është ai që drejton gjithçka. Dhe për sa kohë ai tjetë atje, mundësitë për të organizuar zgjedhje të lira të ndershme, siç janë zgjedhjet që afrojnë tani të vendoret, apo dhe zgjedhjet e tjera që opozita i kërkon një orë më parë, për të treguar eksaktësisht se çfarë ka ndodhur në Shqipëri, dhe për të dhënë një instrument të ribalancimit shoqëror në Shqipëri, edhe politik, janë zero. Pra, mundësitë që këto zgjedhje të organizohen, mundësitë që gjithkusht ta hedhë votën dhe t'i lexohet drejt, janë zero. Prandaj ky aksion i madh fokusohet pikërisht në këtë drejtim. Ndërkohë, po flasim për Partinë Demokratike, por a është partia më e madhe në opozitë në të njëjtën linjë edhe me aleatët e djathtë dhe LSI-n për protestat dhe aksionin në vijim? Ana sjellta është e vërtet. Aleatët e Partisë Demokratike përfshi LSI-n janë në të njëjtën linjë mendimi me atë çfarë ka shpallur Partia Demokratike. Edhe LSI-ja? Po. Shumë rezulton më në faktën. Në fakt quhet opozita e bashkuar, por me sa duket aksionin e bën Partia Demokratike dhe e mbështesin apo? Opozita është e bashkuar në një qëllim dhe këtu duhet të shmangim çdo lloj keqkuptimi që i takon aleancave të mëtejshme. Kjo është bërë shumë e qartë me tryezat opozitare, me qëndrimet e përbashkëta, tek fakti që Edi Rama sa të jetë në atë pozicion në kryeministrit, nuk do t'i sigurojë këtij vendi as mirëqenie, as begati, as le të themi ekuilibër social, as zgjedhje të lira të ndershme, as luftë krimit ndaj korrupsionit, as punësim, as zgjidhje për problemet e studentëve, as zgjidhje për problemet e shëndetësisë. Po mbi të gjitha zgjidhje të lira të ndershme. Prandaj të gjithë bashkohemi, të gjithë partitë opozitare bashkohen në objektivin e parë të vetëm, themi parë sepse do ketë edhe objektive të tjera. Largimi i Edi Ramës si kushti i panegociueshëm për të realizuar një proces politik zgjedhor të drejtë, ku secili të marrë atë që meriton. Pra, për sa kohë po flasim, në kushtet që po flasim, ka një rakordim të plot të gjithë forcave opozitare. Për mëtej, besoj, ngjarjet do të tregojnë. Çështja e zgjedhjeve në fakt ka qenë një nga kërkesat kryesore edhe me çadrën, një çështje në fakt që me ndërhyrjen ndërkombëtarëve dhe të gjithë vimin humbi, mund të themi, sepse reforma zgjedhore ende nuk është miratuar. Mendoni çfarë do të ketë ndryshe kjo stinë e re apo ky objektiv i ri i forcave opozitare? Çështja e zgjedhjeve ka qenë kërkesë kryesore gjatë protestës së çadrës së lirisë. Me drejtë ju e thatë këtë gjë. Pastaj ju referuat në pyetjen tuaj reformën zgjedhore. Reforma zgjedhore është një instrument për të përmirësuar, të themi, institucionin e zgjedhjeve në mënyrë ai që ai të rakordohet sa më mirë. Por kur kjo kërkon vullnetin e dy palëve për të përmirësuar zgjedhjet drejt arritjes së standardeve të një vendi evropian demokratik. Po besoj se nuk ka më kuptim të flitet për reformë zgjedhore, për sa kohë parat e drogës dhe krimi përdoren për të marrë vota.
për sa kohë administrata me vullnet të pastër politik përdoret për t'i bërë presion të gjithë punësuarve në mënyrë që të mblidhen vota. Janë këto arsye pse është braktisur Komisioni i Reformës Zgjedhore? Jo, nuk është thjesht kjo arsyeja. Është braktisur sepse palët janë në distancë të madhe me njëri tjetrin. Është braktisur sepse, si thon, kërkohen dy veta për të bërë një vallëzim apo jo. Pavarësisht gjithë arsyeve që sill Partia Demokratike dhe kërkesa e Partisë Demokratike, kjo është një lojë që luhet ping-pong nga pala tjetër. Por gjithsesi, edhe le të supozonim këtu që do kishte një komision komision të reformës zgjedhore i cili mlidhej dhe diskutonte. Nuk mund të mlidhesh diskutosh, ti mlidhesh diskuton me një person i cili ka për qëllim dhe ai organizimin e zgjedhjeve të lira ndershme. Një parti që standardin e zgjedhjeve e vendos mbi faktin e të qenurit apo jo në pushtet. Kjo gjë i ndodhi e Partisë Demokratike. Standardi i zgjedhjeve të vitit 2009, e veçanërisht vitit 2013, që është standardi më i mirë dhe më i lartë i zgjedhjeve në historinë e zgjedhjeve demokratike, sipas raporteve të ODIHR-it, jo qëndrimit të Partisë Demokratike, është i tillë që siguroi atë që shoqëria shqiptare kishte nevojë. Nuk u votua Partia Demokratike, ra nga pushteti Partia Demokratike një tranzicion thellësisht normal dhe një parti tjetër që merr pushtetin për të qeverisur. Po për sa kohë ky vullnet nuk ekziston. Ti flet për reformë zgjedhore, ti flet për, le të themi, një çështje shumë e ndjeshme e jona, që është votimi elektronik. Votimi elektronik nuk e shmang dot blerjen e votës. Mos bëjmë asnjë lloj, jo, nuk është e rrequr fare. Por para se zgjidhim çështjen e votimit elektronik, duhet zgjidhim çështjen e lekëve të pista, e krimit, e presionit administrat. Pra, domethënë ka shkallë zgjidhja dhe kur tjetri nuk ka absolutisht asnjë lloj interesi për ta bërë këtë, dhe ti flet dhe ai vazhdon rrugën e tij, kjo është e kotë që ne të flasim tashmë për reformë zgjedhore, kur ai ka vendosur, siç e bëri në 2017, ti marr zgjedhjet në atë mënyrë që i mori. Dhe për çfarë jemi duke folur? Domethënë nuk ka, është nonsens e gjitha kjo. Do të thoni me këtë prezantim që i bëni situatës zgjedhore kryesisht një bojkot të mundshëm të zgjedhjeve? Nuk më takon mua fare ta them, i takon organeve të Partisë Demokratike, besoj edhe gjithë faktorëve të tjerë, qoftë edhe opozitar, po edhe ekstra opozitar, për të marrë vendimin më të mirë në interes të Shqipërisë. Për momentin jemi fokusuar te ky aksion politik, ky aksion opozitar. Besoj se detaje dhe diçka më të shkoqitur, diçka më të qartë, ju do keni edhe pas mbledhjes së kryesisë sot me Partisë Demokratike. E qartë, ndërkohë për protestat është paralajmëruar publikisht nga kryedemokrati Basha nga parlamenti se do të jenë protesta të gjata derisa të rrëzojnë Edi Ramën, kryeministrin e vendit. Të gjata do thotë në kohë do të përsëriten çdo ditë si protestat e studentëve apo do të jetë një protestë që fillon dhe ndoshta do të ketë një është pjesë e modaliteteve strategjisë tonë. Shumë shpejt të gjitha këto të gjata do të thotë që zgjaten në kohë, të gjata do të thotë që janë pa ndërprerje, të gjata do të thotë që mbajnë njëra pas tjetrës. Tani në çfarë mënyrë zgjaten? Sa herë njëra pas tjetrës? Si alternohet kjo me strategjinë e përgjithshme të komunikimit? Këto janë gjëra që diskutohen, besoj do të mbyllen sot ose detajohen në ditët në vijim. Por kjo është arsyeja e mbledhjes së organeve drejtuese të Partisë Demokratike. E qartë, ndërkohë ristrukturimi dhe ndryshimet që janë bërë që në bazë të Partisë Demokratike fal zgjedhjeve, është një riorganizim ndoshta edhe për kandidat për zgjedhje të mundshëm, janë parë potencialet? Sigurisht. Sido që shkojë situata politike? Pjesë e asaj që e quani, unë do të thoja të zgjedhjet brendshme Partisë Demokratike, ka qenë edhe marrja e propozimeve nga Partia Demokratike, nga baza, nga qytetarët për kandidat potencial për të garuar në zgjedhjet që do vinë, kurdo që t'jenë ato, por mjafton që të jetë lira dhe të ndershme. Kështu që ky është një proces që ka qenë gjithë përfshirë, zot të. E qartë. Zoti Bozdo, faleminderit për këtë bisedë studio. Faleminderit për ftesën. Ka tani publicitet, faleminderit për vëmendjen.